të flasim pak për të vërtetën e buxhetit, rebalansit të buxhetit, të flasim pak për problemin kryesor të cilin ka ky buxhet dhe ka ky rebalans i buxhetit. Edhe në fillim të vitit, kur është sjellur ky buxhet, ne kemi thënë se ka një problem, por është vërtet problem shumë i madh. Buxheti është kryekput anti-shqiptar. Dhe e njëjta gjë, tash me këtë rebalans vetëm se po vërtetohet dhe vuloset diskriminimi shqiptarve që bëhet me rebalansin e buxhetit. Me këtë rebalans, nëse e shihni, parashikohet që të rriten të ardhurat, të hyrat në buxhet. Diku prej 21 milion euro. Ashtu me sa duket zëvendës ministër, nëse nuk gaboj. 21 milion euro. Dhe dini ku janë marrë këto para, këto mjete që hynë në buxhet, që i rrisin të ardhurat e këtij buxhetit. Hajde shkojmë ne bashkë edhe ju deputetë të BD-së edhe zëvendës ministri, jo më lart se në çajër. Edhe i shohim ato bizneset e vogla të shqiptarve atje. Dhe ta shihni se çdo i dyti është i mbyllur nga drejtoria e hirave publike. E dini pse? Sepse atyre bizneseve ju bëhet reket nga kjo qeveri. Dhe këto të hyra në këtë buxhet që rriten janë pikërisht një pjesë shumë e madhe si pasoj e reketit të shqiptarëve që bëhet nga kjo qeveri, nga drejtoria e hyrave publike. Dhe keni parasysh, ata nuk janë bizneset mëdhaja. Ata janë bizneset të familjeve që mezi sigurojnë ekzistencën për një kafshat goje për fëmijët e tyre. Dhe tash, kjo qeveri nuk ja lejon atë mundësi. U merë edhe atë kafshat gojes, të atyre familjeve, të atyre fëmijëve, sepse ju duhen mjete për të vazhdu me budallëqet e tyre projekte të koti që nuk kanë asnjë benefit qytetarët, por janë veçanti, janë shumë të dëmshme për shqiptarët. Dhe këtë fotografi të mbyllës e këtyre bizneseve e gjenë kudo që janë shqiptarë. Kumanov, Tetov, Gostivar, Kërqov, Stru. Gjithandej, këtë muajin e fundit, një aksioni papari, reketit të qeverisë ndaj bizneseve shqiptarëve, dhe ja rezultati me një arshijet, është rritë buxheti, dhe tash këto parat të shqiptarëve, ju drejton opinionit, e dinin se ku dhe të hargjohen, të ndëruar qytetarë, me çanti të ndëruar shqiptarë. Parat e reketit që u bëhet nga kjo qeveri, do të hargjohen, do të jepen Akademisë Shkencave Maqedonase. Po, e dini, ajo akademi që botoj enciklopedin famkeqe të shqiptarve, akademi që e matë enciklopedi i ofendon shqiptarët, i ofendon në rënd, ju thot, ju jeni ardhacak për Maqedoni, ju jeni njerës të malit, me një fjalë ju jeni njerës të egër. Dhe BD-ja për kujdeset që të siguron mjete edhe më andej që kjo akademi të vepron në këtë stil ti ofendon shqiptarët. Gjithashtu, një pjesë bukur e mirë e këtire mjeteve të reketuara duhet shkojnë edhe për përfundimin e projektet famkeq, anti-shqiptar, Shkupi 2014. Duhet ndërtohet ai teatri vjetër i Shkupit, Maqedonas, që kushton qindra miliona euro, duhet përfundohen edhe përmendore treja, duhet të jepen para shtes Ministrisë Kulturës që të vazhdon me projekte monoetnike, monofetare dhe kryekput anti-shqiptarë. Pjesa tjetër e rritjes e këtyre shpenzimeve është nga reketi
i qytetarëve të Kosovës. Ju kujtohet ajo blokada e Kufirit, dhe me thanë, edhe qytetarët shqiptarë të Republikës Kosovës, u përkujdes edhe për ata qytetarë bëdia që dhe ata të kenë hise në investimin në projektin Shkupi 2014. Këto janë parat e djersis së shqiptarë. Dhe fatkeqësisht, këj koalicion qeveritar, bëdia, si parti qeverisës gjithmonë thirët në emën shqiptarëve, këto mjete i redestinon të investohen në projekte si që janë Shkupi 2014 dhe Akademia e Shkencave Macedonas. Mirë po, si që duket, u duheshin më shumë mjete, nuk mjaftonin këto 21 milion euro për Shkupin 2014 dhe për Akademinë e Shkencave Macedonase, duheshin edhe pak më shumë mjete që të përfundohen disa projekte antishqiptarë. Dhe me siguri e dini cili i pari vullnetarisht u paraqit që të ndihmon në përfundimin e këtyre projekteve. Musa Xhaferi si gjithmonë. Nga sekretariati për implementimin e marrëveshjes së orit, nga programa K5, që është program për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat të shqiptarëve nëpër institucionet shtetërore, Musa Xhaferi jep mbi 200.000 euro nga kjo program që të investohen në projektin Shkupi 2014. Musa si i çmendur, dul një ditë tha, nuk jam i kënaqur me këtë përfaqësim adekuat. Çka flet me Musa Xhaferi? Çka flet me Musa Xhaferi? Po çka është kjo? Pse ju nga parat që janë dedikuara për punësimin e shqiptarëve, lejoni tash ja jepni fal Shkupit 2014? Për çfarë përfaqësimi flitni? Çfarë demagogjie? Çfarë hipokrizie? Dhe në fund çfarë çmendurie? E pa parë deri tani, po. Me gjitha te, për Musa Xhaferi një avlen, se tha Shkupi 2014, ka pamje të bukur. Pastaj, projekte tjera që duhet goditën me këtë rebalans, teatri i Shkupit, pre kur është bëdia në qeveri, si shumë projekte tjera, çdo vit në pozicion buxhetor në fillim parashihen mjete simbolike të plasë. Dhe me rebalansin e parë, merren ato mjetet e parapara me buxhetin dhe shpërndahen në projekte tjera. O mira, nuk kishit vend prej tjetër kund t'i merrni këto pare? Po bashkë prej vendeve ku duhet punësohen shqiptarët, prej këtij pozicioni buxhetor i morët? A zëvendësministër? Po është një projekt për shembull Makedonsko-Sello. Për vjet, ministri i ekonomisë Valon Saracini ndan nga 100 milion denar. Vit e mëra. Po një vjet e lishi atë projekt, e vazhdoshin në mot. Ja mirë shipi ati projektit dhe ja, ja i pëshi edhe Akademisë Shkencave Macedonase, ku të di unë. Po jo, ju nuk e bëni këtë. Ju shkoni i merë një mjetët prej teatrit shqiptarë, ju shkoni i merë një mjetët prej teatrit dhe bibliotekës së Tetovës. Dhe i qoni të teatri vjetër Macedonës. 31 herë ka më shumë mjetë e muzeu vëmëros se sa muzeu i alfabetis Shqip. 31 herë. Mos flasin për të një projekt tjetër të madhë, ta zëmë ujësilësin, Tetov, Gostivar, Zajas. Shifni, e shlitojnë budgetin, dhe ati, bare mos e kishilon, është tur tjetë ngellë 0 denar. Sinqerisht, unë për veti kur e pash, u të merove 0 denar 2013. 0 denar për Tetovën, 0 denar për Gostivarin, 0 denar për Zajazin, 0 denar gjithandej. E fshishi, më të ekzistante fare si pozicion budgetar. Mos ekzistante fare më mirë si pozicion budgetar, se sa tjetë 0 denar, një 0 e madhe. Si gjithë projektet tjera. Është të merë. Po zëvendës ministër,
Ju atje në ministri kur jeni, kur vin buxheti, vin rebalansi, fare nuk i shihni këto punë. A i dini se aty janë çdo vit shqiptarët kontribuojnë mas paku me 1 miliard euro. Dhe shqiptarët mendojnë se kanë njerëzit që duhet përkujdesen për këtë 1 miliard euro. Si përkujdesen i ju? Ku e qani këtë 1 miliard euro? Në gjepët e juj, përveç në gjepëve juj, divu tjetër, të shkupi 2014. Te Akademia e Shkencave Macedonas, te Makedonsko Selo, te autobusët, që pas taj thëni nuk i respektojnë edhe autobusit dhe gjusin, te teleferiku në Vodno, te koridori 10, te lloj-lloj projekte, komplet në Maqedoninë Lindore, dhe asnjë në vendbanimet shqiptarë. I dini si ishin, dhe si janë vendbanimet shqiptarë, nëse ende jetojnë, i vazhdojnë të jetojnë aty. Rexhaili s'ka ujë për pije. Kur them Rexhaili, them krejt Likovë. Rrugët janë katastrofale. Në gjendjet mirushme, jo vetëm të Rexhaili, gjithandej ku jetojnë shqiptarë. Dhe vazhdon kjo situatë të përkeqësohet edhe më andej, sepse çdo vit shqiptarët reketohen me mbi 1 miliard euro dhe asgjë nuk u kthehet si benefit. Fatkesish vazhdon ku karallëku i madh të shqiptarë. Dhe këto gjëra mos i meni se u a themi se ja kemi ju kemi zili juve asnjëherë. Asnjëherë mos e dhash Zoti, i lutem 1 milion herë, mos jemi këtë pozicion si që jeni ju sot. S'paku të bëni diçka, s'paku të bëni diçka për fëmijët dhe gjeneratët pasardhësit e ju. Do të ngelen këto gjëra dhe me siguri do të na pyesin çka bët ju për këtë gjendje. Cili ish kontributi juaj për ta përmirësuar gjendjen e shqiptarëve? Nuk e di si do t'i përgjigjem.